Elbasani e nis vitin në një dopjo sfidë me Flamurtarin, fillimisht kupë, pastaj kampionat, si e prisni? Atëherë, në radhë parë duhet të uroj të gjithë sportdashësve një vit të mbar dhe sidomos ekipit ton zemrës Elbasanit që të bëjmë një sezon shumë të mirë këtë vit. Kemi ndeshjen e parë, e cila është për kupë me ekipin e Flamurtarit, që besoj që do shfaqemi mirë, mbasi edhe pritshmëria është shumë e madhe për këtë ndeshje. Siç dihet, objektivat që ka vendosur klubi janë që ne të ecim sa më mirë si në kampionat dhe në kupë. Jeni një ish i dy ekipeve, me Flamurtarin, me Elbasanin, si e pret të duel? Po, kam kaluar shumë mirë në atë periudhë të Flamurtarit, ku kam fituar dhe Kupën e Shqipërisë me ekipin e Flamurtarit dhe fjalët më të mira besoj për ekipin. Është një ekip që është ngrit rishtazi me shumë lojtarë, cilët duan kohën e vet për t'u përshtatur. Por besoj që do bëjmë mirë, po shpresojmë mbas kësaj ndeshjes, jo mbas ndeshjes tonë. Keni fituar kupën me Flamurtarin, ndërkohë si e shihni Elbasanin në kupë të sezon? Do ta ketë si objektiv? Po, dëshira ime do ishte që ne përfaqësohemi dinjitoz me ekipin e Elbasanit të kupë, por ja lëm rrugës. Është edhe periudhë merkato, keni ndonjë sugjerim apo? Tani, si çdo futboll dashës, gjithë do dëshiroshim diçka ekstra për të ardhur te ekipi jon, por gjithmonë duke qenë një shkallë më lartë se këto lojtarë që kemi, sigurisht. Plus që shpresojmë që të periudhë edhe çunat tonë që kemi të akademisë të shfaqen disi më mirë dhe pse jo të jenë ato titullar të ekipi Elbasanit. Siç kemi pas qenë dikur që losim shumë lojtarë nga akademia të ekipi parë, edhe dëshira ime, meqenëse punoj te Akademia e AF Elbasanit, është që të kemi sa më shumë lojtarë të akademisë sonë aty.